Me nisin e vitit rrim si mor ka pasur rastet shtuara të infektuara COVID-19 kryesisht nga stafi pedagogjik, por nga stafet mbështetëse në përshkollat e Shqipërisë. Mësuesve në shkollat nënvjeçare të Shkodrës aktualisht janë 2 mësuese dhe 1 sanitare të infektuar me COVID-19. Pas konsultave me drejtorinë e shëndetit publik në Shkodër, inspektorati shëndetësor në Shkodër ka vendosur që të mos mbyllë këto shkolla, por mësuesët karantinohen dhe shkolla dezinfektohen, ndërsa është bërë dhe vetë karantinimi i 4 mësuesve të cilët kanë pasur kontakte me mësuese të infektuara, ndërsa mësimi ka vijuar normalisht pasi janë zëvendësuar me mësues tjerë. Nga ana tjetër, mësuesen nga 4 mësuese të cilëve është marrë tamponin nga data 21 shtator, ende nuk kanë mbërritur përgjigje. Po këto mësuese të ndërgjeshme për rrezikun që bart ky virus nuk kanë dërguar as fëmijët në shkollë deri në marrjen e një përgjigje nga organet shëndetësore.